Kjo është pamja që të ofrohet në lagjen parrulës të Shkodrës. Kabllot dhe telet e shërbimeve telefonike, të internetit apo dhe të energjisë elektrike janë kthyer në shqetësim për banorët, pasi nuk janë të sistemuara. Në këtë zonë kabllot janë varur në muret e pallateve dhe ngjasojnë me rrjetet e merimangave. Qytetarët kërkojnë që të ndërhyjet sa më parë për sistemimin e tyre. Si s'duan se s'u mund, po kjo është. Zi çamë. Zoti na ruaj. Në këtë lloj hataje s'kena shumë të pamë. Qa shtonë, inshallah. E bo një ka shku, bile. Mas marë orë, vëtë prejtë të gjithë rëzikën. Shodas në lëjë gazep. Telat duhet urgentisht mi hek. Të rëzikshme nuk e di, sepse nuk e di a ka në se internet është, por është pamje jo e bukur. Kjo problematik vërhet edhe në disa zona tjera të qytetit, ku kompani që kanë bërë instalimet nuk i kanë sistemuar kablot, duke krijuar kështu një pamje të shëmtuar për qytetin.